Retoriken kundër korrupsion do keni drejt. Është fakt. Shpresojmë që kandidi jo të mbajë në procese. Do fitojnë apo nuk do fitojnë? Ka një problem tjetër. Sokol, mund patjetër, po. Kaq të thotë. Unë mendoj unë fjalë me që vetëm se sa kishte më të lemër pikën për gjithë. Jo, nuk kam problem, por unë kam respekt për gjithë siluetin e avokatit, avokatin me të. Po është pikë, domethënë është kërcë me. Jo, sigurisht. Edhe mendoj që është një njerëz që ka luftuar kundër tiranisë dhe despotizmit oriental në Shqipëri me jetën e vet 15 vite burg, domethënë edhe në qendrime të tjera pas 90-s. Unë them që duke të bëj komplimente avokatit, pse nuk po bëj komplimente. Po dakor. Duhet të them një gjë më burg. I harrojmë një 30 vjetë tjera avokatit tani që i ka po ashtë. Nuk po mërzit fare mua. Nuk po mërzit. Por problemi është që e trajtojmë si një person. Problemi është që nëse nuk ndërpërshë. Që ishtë në ndërkomtarve, do të përmëndim. Jo, duhet të thëmë këte që qëndrimet edhe në 30 vite i ka pas mjaft interesante. Por në këtë rast, unë avokatin e kam parë duke bërë shpesher pirueta juridike për arsye humoresh personale. Edhe nuk e kuptoj dot si njëri që ka një background tillë mund të bëhet zëllan si një tirani e tretë, ja, por do të thotë tirani këtu. Këtu drejtojnë ndërkombëtarët. Do të thonë ata mbulojnë retorik. Këtu drejtojnë ndërkombëtarët. Nëse mua më bie kjo, por thel bie se Shqipëri ka të falur. Ja. Këtu drejtojnë ndërkombëtarët. Bie që ne dy ju në këtë rast bëni zëllan si Tiranës në këtë studio. Ja, informacioni është ky. Nga të tërë këta që kanë vajtur në për gjykatën kushtetuese, vetëm dy nuk kanë kaluar nga ndërkombëtarët. Këta që kanë vënë meta. Nuk e pranojnë ndërkombëtarët pik. Do ta dëgjoni kur të thonë, por nuk e pranojnë. Po sa ata, ore zotri. Ne nuk e bëjmë dot reformën. Ore ti zotri. Pse luani rolin e patiturit? Në një kohë që e di shumë mirë, ne nuk e bëjmë dot reformën. Dhe nuk kemi futur reformën e kanë bërë ndërkombëtarët. Nuk kemi futur asnjë gërm. Një sekond, reforma është 2016 deri tani. Ne po flasim çfarë po ndodh tani. Është vonuar. Unë jam pro vetingu, vetingu nuk është prekur. Shumë mirë të vazhdoj vetingu. Po ju e marrë gjithë ambo. Jo të gjithë ndërkombëtarët në blok. Pra e kupton, duke thënë ndërkombëtarët të gjithë. Tani ka nuk kompleksë, ky është kompleksimi i rrem, ç'është rrem. Është problemi, lutem. Nuk qëndron kështu. Nuk është kështu. Shiko ku është problemi. Problemi qëndron te gjykata kushtetuese sepse duhet në këtë moment. Dhe ata e kishin marr masat ta nxirrnin. O ja i paraqitën këto të gjitha. Shkelmin e avuri meta. Tani pse e avuri shkelmin meta? Të tjerë nuk kanë shkelur gjë. Ti vetë the ke shkeli, se ka konflikt interesi. Jo zotëri ndërruar. Konflikt interesi ka dhe parlamenti, kujdes. Pse? Pse? Po është i gjyqshëm me Metën. Nisë me presidentin. Ata do të dëgjosh mua tani ata. Kjo është avokati. Është ai është ai është interes. Are do të dëgjosh. Parlamenti. Interesin institucional ndërtuar me interesin privat. Si me interesi parlamentit si? Të futboll. Po si? Interesi privat futboll. Deklarata. Po, deklarata. Po, pra, shkelje rampile. Është jo shkelje edhe parlamenti. Shpërdorimi detyrës. Por nëse gjykata nuk e shpërdoron detyrën more parlamenti se mëse më plasët. Parlamenti po do ndron kushtetutën. Ka 100 vota, nesër ndron një nem. Ju lutem. Avokat, po të them. Dëgjoni t'ja u them unë që ta dini. Se parlamenti u vetë drejt gjykatës të thosë për meta. Pse nuk ka këtu maxhara? Është apo jo në konflikt të lerem ato të jo. Nuk ka maxhara. Ulti ndërkombëtar me avokat. Ja, duhet pak i rrem. Të jap një po, të rrem nuk kam. Është i rrem. Unë me ata. Unë me ata mund të jemi në fund instancë mund të bëni sistemin zgjidhje tjetër. Por nëse Dirama kap çdo pushtet, s'ka ka për asgjë deri tani. I ka kapur gjithë hapa për jashtë. Po lerem ku ka pushtet, a bie që ndërkombëtarët Shqipëri janë të korruptuar. Mirë, dëgjoj. Absolutisht. Shikoni ju themi. Nuk janë zoti as Kishës Muhameti. Unë nuk jam dakord. Ai po kap çdo gjë këta i bëjnë marshalla. Nuk jam. Atëri i bie që ato janë me të korruptuar. Dëgjoni me vëmendje. Po si që nuk janë korruptuar. Absolutisht po. Janë korruptuar sepse vetëm çon një çorra dhe nuk e kuptojnë gjithë. Ka kapur çdo gjë as Kishës Muhameti. Dashur rajon. Dalë një minutë. Dyshuara për anësi. Dyshime shumë të forta për anësi në rastin e gjykatës kushtetuese. Po të jesh autor, domethënë thjesht ti je të shtosh akuzë penale, po gjuka po debat politik. Korruptimi ka mbështetur, kam qenë korruptor në debat politik. Bjeri këmbës. Ore mundin korruptuar ti kisht. Këtë thon dhe ndërkombëtar. Nuk e ndalon dot. Nuk e ndalon. Nuk e ndalon. Dëgjoni më. Po mirë, kështu po. Ja u jam me të shtëpi ka funksion rezistent që kam mbetur. Ja u kam dhënë case-in. Dio. Ja kishte rasti tha edhe një minutë. Do vjen deri në fund me çfarë? Ja, ja u jap case-in nga një rast kazus ndërkombëtar. Nga më të vjetër. Dëgjoni më. Vatikani i kishte dhënë të drejtën këtij perandorit austriak që mbasi të zgjidhej papua nga konklavi e kontrafirmonte. Pse? Se ishte i vetmi vend gjermanik që ishte katolik, katolicizëm dhe ishte koha e reformës, ju e dini, pa. Shkëputjes po. E mirë. Një perandor ai para fundit duket ai fundi sa më mirë. Shkëpa nuk e firmosi.
Po çtilli ka kërkuar. Dale mor ta them me ka firmë. Me aktualitetin. Dale të mbarojmë tani. Dale të mbarojmë. Ju shkrep dhe nuk firmosi. Brit flas për flas kundër reformës. Po dale mor tani pse e ndërprisni teatrin? 2019 në mirë, po dëgjoni. Që unë kam lexuar në librin e 2018, tani të lutem. Por nuk rri krahasim. Edhe një herë, pra. Atëherë ran krizë si këtu. Nuk firmosi këtu. Ran krizë bën ata. Se mos janë si Magjaranca e Ediramës, në mërata, blodhën konklamin, ja hoqën kompetencën, e mblodhën prapë konklamin, zjodhi prapë papërn që kisha dhe vazhdo loja, për just në ju ndërprisni. Tani, si do të veprojnë këta pokëshu? A ke kushtetut të ndarë? Ha, bëtë që duash. A mund dëshojt? Shiko, ju ngatroni, ju themi gjë, ju ngatroni forcën majoritare me kapjen e shtetit. E ka Magjaranca shtetin. Ju reguloni votimet. Drejtësinë. Çdo majorancë kushtetuese për drejtësinë. Çdo majorancë ju kushtet drejtësi e ka. E dema e pas përzitur. Po tani gjykata kushtetuese ju thash që vetëm dy nuk kanë pranuar ndërkombëtar. Tjerë i kanë vendosur ata. Po po nuk është shumë, jo më nuk është shumë. Jo, është mirë më në rregull, po po si është? Ore zotri, po do të prandaj vetëm më ran. Do të dalim kështu. Si më mund të akuzojnë në Shqiban dhe BN që ka çuar 3 kandidate me afiliacion të majt, me ansi të majt, që të zgjidhen atje në gjykatë kushtetuese, si e po bëjmë të akuzën? Dashur Arion, të dalin shumë të majtë gjatë ambasada. Ata thonë, kë kam unë? Arion, ne e në gjithë të tajë. Po lere. Ata bëhet e majtë dhe afilacioni bëhet. Lere në momenti që ke kalu vetë të ingu, në momenti se i korruptuar, ku është, lem të ambaroj unë në tiratë dëmtime se smere me këto janë në gjerë gjithë me interesojnë mua. Jo, nuk i kanë kaluar. Letë të mbaroj zonja. Dy zonjat nuk i kanë. Letë të mbaroj tiratë dëmtime. Po, i kanë kaluar atë, po. Po, si o t'i kapit të treja ti, si o t'i merjet të treja ti, të treja si. Duke shkuar parlament, a ishte Elbi, që të thash në filim, parlamenti do zgjedi tre, po duke i ndarë si pas përbërjes që ka, larmisë të grupeve, se nuk ja lënë tre parlamentit i zgjedi tre a majoranca. Po, shkë e thonë. Po presidenti si u diziri, presidenti si u diziri tre antarë dhe vetë. Ja imponon këtë dëja mërë, tre ato, ata, ata. Po e ka kaluar filtrin, dhe a në mundësin. Po pëse po presidenti si u diziri tre antarë dhe vetë? Një me dorën e majtë, një me dorën e djatë, një me kishtë e mesit. Po jo më se anë në nënë që ato më kolë, janë nënë që treshe e pa, treshe e presidentit, asë janë sohet nga gjukat e lartë, bërë nga parlamenti. Bërë dignitetin e opinionit publik. I ka mbrojt e kja. Nuk ka mbrojt e kja. Si nuk është mbrojt e kja? Nuk është mbrojt e kja. Po kush është mbrojt e kja? Të prishe të radha, të gjire të tretë të majta? E prishe e radhën. Kush është prishe? Këti më këti e prishim, duke i thësë gjithë ti, baro pun ti, kur ajo është 1-1-1, zgjiri me njerë ti, që të mbetet atje që a dua unë, para faktit kryë. Ja kjo është, ka që thjeshtesh. A i shpenzoj 3 ditëshim, presidentin. Për një, për një. Po pëse, mirë, këtë një që i doli, ishte e vërtet që delë, pëse nuk e firmosi? Kume ka firmosi? Të pari një kështë betuar, i pari ishte atje. Dale more këtë artën, pëse se firmosi? E para që? Ku është më? Mbaroj tre ditë. E kam pezulluar, thaj, mora vendim për pezullim. Po, që pa, ku kanë tre ditë? O avokat, mu të bëjnë pyetje, pëse a ke quar, o kolje, bëjnë pyetje avokat. Pëse më pas i njohë dy antarët e parlamentit? Pëse i aqonë qarë ditë më bonë parlamentit se presidentit, kash? Dakord me dakord, ta marim që kjo e doja e ka shkelur, e ka shkelur. E ka shkelur. Zgjidhni procesin. Ajo është çështje e kjo e doja. Kjo e doja është kolegjal. Është çështje e kjo e doja. Një sekond. Ajo është çështje që e zgjidh kjo e doja. Dhe kjo e doja, më pas e zgjidh ku diu me kush e çon në gjykatë apo në prokurori dhe e ka zonë penalisht. Pra nuk po them pse presidenti e ka zonë penalisht. Them pse presidenti nuk respektoi atë radhë që i imponoi kjo e doja dhe pastaj thoshte, siç e tha, dhe tha, kjo e doja ta ka shkelur radhë. Por, nuk është presidenti organi që vendosë kush e ka shkelë radhë. Apo jo. Se për ndryshe, pse e qojë Dvorani në kazin penal? E vërteton prokuroria. Kurse ti, si president, ti respektonë atë radhë të kasilë kë e doja. Si duke shkelur kushtetutën, thotë. Po jo, s'ka e si. E të shkela kushtetutën, s'ka e si. E vendosë prokuroria e tonë, e vendosë gjukata dhe gjitha këte e të brapshë. Ti që për temi se birë thotë agroni nga procedurat, lodhim kokën e njerëzve. Këtu bëtë kjallë për reformën drejtësi. O ka besushmëri, o s'ka besushmëri. Ka besushmëri aksioni presidenti si pas te. S'ka besushmëri e gjitha që ka ndodhër, ma. Kapje që i bënë ata institucionet. Institucionet presidenti ka besushmëri të moment. Beteja ti përkon me interesin publik. Zaloshin? Këtu nuk merë një në blokë. Unë s'mun bëjë analizë juridika, është më tepër kur kam avokat djelën për bri, po...